Fotografia si e tillë është ideale për me spekulu. Do të se cili që e shek këtë fotografi mund me thonë diçka, mund me spekulu diçka. Dhe ku e shek, si që po thua dhe vetë, për herë të dytë, nëse një herë, do me thonë, jon taku për me i evoku kujtimet e 2005-2006, realisht, 2004-2006, vërtet, atëherë s'ka nevoj me evoku për zdytë. Një tatë... Nëse ka patur shumë kujtime, zoti Matoshi, s'ka mundur t'i shterin me një moment, me ka thonë, takovi për sëri, i bëjmë për sëri. Me gjithatë, do më thonë, kjo është një trupe cila dëshmon, diçka, një takimi cili dëshmon për një proces të i, i cili, si kuraj i Vjenës që e boni Kosovën shtetë, do t'jetë një proces i cili do t'a maturoj Kosovën shtetë të pamvarën dhe do të arri besoj, është e besushme do të thëtë, edhe e pritshme madje, që në brenda vitit do të thëtë të kemi marveshën gjithë përshirë, se përfundimtare përshirë njohjen, por nuk e dija do tjetë në qender a manë skajt, për këta duhet me vetë zotin Kurti, unë nuk e di, por e di që Amerikanët, sidomos pale Amerikane, por besoj edhe shtetet tjera të Kuintit, janë të përshime në një dinamik të re dhe duen që çështjen e në raporteve me disërbisë dhe Kosovës të mbyllin një herë mirë, një herë për gjithmonë besohet, dhe kështu që kjo fotografi është, që me thonë, imazhi ma i fuqishëm që neve njerëzit medias, analist politik edhe opinionist në ashtin me mendu që procesi i mbylljes sa po ka fillu.